Lideri i mazhurancës braktis kryetarin e ri të bashkisë së Shkodrës të zgjedhur në 30 qershor, pas publikimit të dokumentit nga Partia Demokratike. Edi Rama është shprehur qartë në reagimin e tij në rrjetet sociale, se nga ky moment, Valdrin Pietri dhe Partia Socialiste i kanë rrugët e ndara. Kur s'ka menduar se Valdrini mund të fshehë të vërtetën në raport me ligjin, por deri kur e vërteta ligjore të dalë, Valdrin Pietri dhe Partia Socialiste i kanë rrugët e ndara plotësisht. Shefi i qeverisë thekson se nuk do të bëjë asnjë tolerim për askënd, qoftë edhe për familjarët e tij nëse shkelin ligjin dhe se përgjegjësia është individuale. Jo Valdrini, po vëllai im të jetë s'ka shans të hedh asnjë hije dyshimi mbi Partinë Socialiste dhe mbi mua, në raport me ligjin e me besnikërinë ndaj popullit. Përgjegjësia për çdo akt individual të padenj është individuale. Përgjegjësia jonë është si reagojmë ndaj një akti të padrejt individual, e me këtë rast të tërë ta fusin mirë në kokë. Unë s'kam ndërmend të toleroj askënd dhe as të marrë përsipër raportin individual me ligjin të askujt. Shkoj në luftë për çdo ide, qëllim, a shok, armësh, po kosto veprimesh individuale të dyshuara si ky, as marrë më, as lejoj më t'i marrë Partia Socialiste. Vetë Valdrin Pietri i mohoi akuzat e Partisë Demokratike edhe pas publikimit të dokumentit. Në një postim në rrjetet sociale i zgjeduri në votimet e 30 qershorit për të qeverisur kryeqendrën e Veriut, tha se e vetmja e vërtet është ajo që del nga zyrat e agjensive të zbatimit të ligjit dhe jo nga selia e Partisë Demokratike.